Ka nisur nga Shqipëria stërvitja shumë kombëshe Defender Europe 25, një nga stërvitjet më të mëdha dhe më komplekse në dekadën e fundit në Evropë dhe Afrikë, e drejtuar nga Komanda Evropiane e Shteteve të Bashkuara dhe e zhvilluar në bashkëpunim me vendet aleate të NATO-s dhe partnerë strategjik. Stërvitja do të zgjasë deri në datën 9 qershor 2025. Në orët e parë të mëngjesit trupat do të nisen nga Zallherri drejt qendrës së stërvitjes në Bizë, ku do të zhvillohet faza intensive e manovrave ushtarake, përfshirë operacione mësymse, mbrojtëse dhe dislokime strategjike në terren të vështirë. Ministri i Mbrojtjes Piro Vengu, përmes një postimi në rrjetet sociale, ka ndarë pamje nga translokimi i trupave në Zallherr. Nga Zallherri, ku trupat e forcës toksore janë nisur drejt qendrës së stërvitjes në Bizë për të filluar zyrtarisht Defender Europe 2025, një nga stërvitjet më të mëdha dhe më komplekse të dekadës së fundit në Evropë dhe Afrikë, shkruan ministri Vengu. Stërvitja Defender Europe 25 ka për qëllim të rrisë gatishmërinë, ndërveprueshmërinë dhe aftësinë e forcave të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, NATO-s dhe vendeve partnere për të vepruar në mënyrë të koordinuar në një mjedis të ndërlikuar operativ. Skenari është ndërtuar sipas nenit 5 të Traktatit të NATO-s, që simulon mbrojtjen kolektive të aleatëve në rast të një sulmi ndaj ndonjërit prej tyre. Aktivitetet ushtarake do të përfshijnë një sër operaciones të shkallës së gjerë në disa shtete të Evropës, në fokus të veçantë në Shqipëri dhe Kosovë, ku do të zhvillohen trajnime për mbrojtjen e infrastrukturës kritike, sigurimin e pikave të imbarkimit dhe menaxhimin e logjistikës së avancuar.